Shekulli 20 ka qenë shumë i pasur sa i përket anës kulturore dhe artistike, shumë muzikë, shumë lëvizje letrare, artistike për gjatë një shekulli me shumë luftë, me shumë dhunë, ndërmendim këtu diktaturën hitleriane që i ka nxitur artistët të jenë të angazhuar në luftën kundër dhunës edhe kundër terrorit nazi-fashist. Një shekull i tërë me shumë art, me shumë ndikime, me shumë modele të reja, artistët përpiqeshin që secili prej tyre të krijonte diçka të re, qof nga ana muzikore, qof nga ana e tekstit, pra jemi në një shekull ku letërsia e kishte atë vlimin më të madhë. Shumë lëvizje artistike kishin si kryeqendër Parisin, e tutje vazhdonin në përgjith Evropën. Aty e kemi surrealizmin, e kemi dadaizmin, lëvizje artistike që në thelbët e tyre kishin revoltën nda një botit të ngrysur që e silte lufta, luftrat botërore dhe terrori nazi-fashist. Ana muzikore gjithsesi ndikohet nga letërsia, sepse që në gjenes të saj, që në antikitet, letërsia edhe muzika janë të ngjizura me njëra tjetërën, atëherë poetët i këndonin tekstet e tyre me lyrë, dhe kjo mandej është bartur shekuj pas shekujve deri në shekullin 20, kur shumë artist, kantautor i shkruanin vet tekstet e tyre dhe i këndonin pastaj. E kemi një poet gjerman, Bertolt Brehtin, i cili, si të thuash, ishte njëri nga ata poetët më aktiv me tekstet e ti të fuqishme anti-luftë, dhe kjo mandej është bartur edhe tek disa prej kant autorve që i kam përzgjedhur për të interpretuar sonte. Pra, janë disa lirika mjaft interesante që përvec se tekstet, muzika, tekstet kombinohen mjaft bukur duke sillur krime harmonioze artistike që në mas të madhe e kam përshkruar shekullin e kaluar. Artistët që i kam përzgjedhur për të interpretuar sonte janë të ndryshëm nga njëri tjetri. Dhe si të thuash fillojnë që nga pjesa e parë shekullit 20 deri në fund të tij. Janë artistë si Woody Guthrie, Bob Dylan, Jim Morrison, Charles Aznavour etj. Pasioni për të dëgjuar këto këngë dhe për t'i shijuar ka lindur shumë herët tek unë, dhe mandej hap pas hapi duke par që letërsia, duke studiua letërsinë dhe duke par forcën që e ka letërsia. Për më tepër, gjua jonë e bukur është mjaft e pasur edhe ka shumë shprehje të bukura poetike natyrisht. Unë jam përpjekur që ndër vitet ti shqipëroj disa prej këtyre artistëve që bëjnë pjesë në shijet e mia artistike. Kam filluar para disa vitesh me ato kapacitetet e mia poetike, duke i shqipëruar, duke tentuar që të jem besnik ndaj teksteve originale, me gjithë se nga njerë është pak sa e vështirë, sepse muzikaliteti, fjala vjeni Bob Dylanit, nuk është let të bartët edhe në gjuën tonë, duhet punë, duhet angazhim, sepse si që ceka gjua jonë ka një fjallor mjaft të pasur, por duhet punë dhe mendoj se edhe vetë do të vazhdoj tutje që të shqiproj artistëm dhe i bile bëj thirje që edhe tjerët poetët e artistët tjerë të ndjekin këtë rrugë. Këto lirika janë po ashtu të ndryshme nga njëra tjetra, ca janë kundër luftrave, sklavërisë, varfërisë, disa të tjera janë lirika dashurie, lirika dashurie në një shekull mjaft të tendosur nga situatat sociopolitike e kështu me radhë. Madje deri aty shkon rebelimi i artistëve si te dadaistët, fjala vjen, kur ata bëjnë muzikë ose
të themi më mirë, bëjnë anti-muzik. Muzika dada është vetëm një zhurmë, kështu është revolte, skajshme ndaj një shekulli ku kishte edhe artë si përfatsor, si të thuash, ose artë që ndikohej nga tabore ndryshme politike dhe shërbente këtyre taboreve. Kishte edhe artë obortale, të themi, dhe këta dalin kundër tyre, janë shpirtra rebel, të gjithë thuaj se këta që i kam përzjedhur. Këto lirika ndër vite janë botuare në revista e gazeta të ndryshme, dhe këto që i kam përzgjedhur sot shpresoj që t'ju pëlqejnë. Unë po e filloj natën e sotme me Woody Guthrie, një artist i madh amerikan i muzikës folk, që për gjatë një karriere 30 vjeçare arriti të shkruaj pothuajse dikur rreth 1000 këngë, 1000 lirika, të cilat edhe i interpretonte. Kemi të bëjmë me një artist të angazhuar politikisht kundër fashizmit, por që nuk i mungojnë edhe lirikat intime, si thuash, lirikat e dashurisë, edhe këtu madje shkëlqen mjaft. Kantautori i madh amerikan, një pjesë të madhe i ka orientuar të teksteve ka lufta kundër fashizmit. Aty edhe ka spikatur me mesazhet e forta kundër luftës, skllavërisë dhe varfërisë. Këndoi për peripecitë amerikanëve gjatë depresionit të madh, të cilin e përjetoi edhe vetë, duke u bërë kështu njëri nga ata patriotët edhe këngëtarët e mëdhenj amerikan. Lirikat e dashurisë gjithashtu janë të shkruara me finesë nga ai, sikurse kjo që e kam përzgjedhur për sonte e që i takon vitit 1924 dhe titullohet Varrosmëni nën atë shelg. Varrosmëni poshtë atij shelgu që derë lot, kur ajo të vi në gjumë të thellë do të më gjej, ndoshta atëherë për mua do të mendoj. Ju bëni gjumë të rehatshëm nën rrobat e mandafshit, në këto net të gjata, kurse unë s'jam vetëse një djalosh me zemër të thyër që mban veshët dhe dëgjon erën të kësa frynë. Varrosmëni poshtë ati shelgu që derë lotë, kur ajo të vi në gjumë të thellë do të më gjejë, ndoshta atëherë për mua do të mendoj. Nesër do të mund të ishte dasma jonë, por aman, o Zotë, ku mund tjetë ajo? Ka shkuar një tjetër për ta gjetur, dhe tani atë që i bënë për mua. Nga Woody Guthrie, po kaloj të një artiste e madhe e shansoneve franceze, është kjo Edith Piaf, e cila për gjatë një karriere dinamike, ka kënduar shumë lirikat të bukura intime në për kabarete dhe kafenete Parisit, atëherë kur jeta kulturore ishte në kulmin e saj. Parisi vlonte nga shumë këngëtare, shumë artistë, dhe Edith Piaf ishte ndër emrat e veçantë të kësaj skene. Kjo lirikë që kam përzgjedhur është incizuar në vitin 1949, atër kur këndoj me afsh për jetën, por jeta jo çdoherë është e mbushur me knatësi dhe gëzime. E kjo lirikë e Edith Piafit është e trisht dhe fletë për humbjen e dashurisë një zotrie me mbiemrin Leno Ble. Zotri Leno Ble është shumë i trishtuar prej se bashkëshortja e la, verën e kaluar dhe vrapoj në kratë e një artisti të ri. Tani zotri Leno Ble dëgjon melodin që ajo e donte atë shumë. Ah, ato nota la la la, i asëmbojnë zemrën. Fatin tënd nuk e shfrytëzove, miku im, kishe atë shumë besim, por si që shetani gjithçka kam baruar, po, kam baruar.
kishe një grua të mrekullueshme, shumë të bukur, grandioze, por nuk ja dole ta bësh dot të lumtur. Tani e filli kat, nga ditët tua ajo është dukur. Oh, zotëri e noble, e vret mendjen si u ka tranos val kështu. Qëllimet e ti ishin të mira, nuk kishte njeri perfekt natyrisht, por kishte karakter të fort. Në zyrë kolegët e konsiderojnë njeri shumë të mirë. Zotri Lenoble fluturon me mendje pasi vesh këmishën e natës dhe ndez abazhuri. E nesërmja do të vi, tër kjo do të mbaroj, por a do të harrohet gjithçka? Dhe zotri Lenoble mendon, vazhdon të mendoj për atë që e do, për atë që e do. Mbetemi në skenën e shansoneve, kalojmë te një emër tjetër i veçantë, ky është Charles Aznavour, pa dyshim njërin nga emrat e mëdhenj të skenës muzikore dhe jo vetëm. Aznavour përgjat një karriere të gjatë, shkroi shumë tekste të fuqishme poetike të cilat edhe interpretonte. I këndon të jetës me gjithë knatësitë dhe vështirësitë e saj, sikur se në këtë lirik të më poshme që është tipike për një ndarje të dhimshme. Edhe kjo lirik i takon zhanrit shanson dhe është lansuar në vitin 1963, titullohet Lam të mirë nën. Tashmë të gjithë janë këtu, dashuria e nënës i thiri, ajo po u lë shëndenjë. Më në fund ja behën të gjithë, nga se cili vend, nga më i vjetri te më i riu, të gjithë tokë rreth nënës. Qilimint lozin, aty në fund të dhomës, mos bëni zhurm, vëmendja e fundit i kushtohet nënës. Të gjithë kujdesën për të, duke ju afruar me rend, duar duke ja marrë dhe duke e përshafuar, tani kur ajo po alë shëndem. E shenjta Mari, nëna e Zotit, o zonë që kupton dhimbjet, luten ata me zjarë duke kënduar Ave Maria, Ave Maria. Sa shumë kujtime, sa shumë dashuri rrëth nënës, sa shumë pshërëtima, sa shumë dhimbje therse rrëth nënës, takimi fundit me nënën kështu mori formë. Nëna po u lë shënden, një kavanoz me aron peshku e nëzorën dhe si rrit, tok pin. Quditërisht s'ka trishtim, të gjithë janë dorzuar, vallai i madh lutet, tjetëri ja thot një këngë për nënën. Rreth motrës së madhe, të gjitha gratë janë bledhur, tani kur nëna po jep shpirt. Aty pranë qiriut që digjet, të gjithë përsëritin lutjen, të ngjatjeta Mari, sa shumë kujtime, sa shumë dashuri rreth nënës, sa shumë shërëtima dhe dhimbje therse rreth nënës. Ajo kur, ajo kur nuk do të largohet nga ne. Roy Orbison është një tjetër artist i veçantë, i cili përgjatë shekullit 20 ka arritur ta ngrisë emrin e tij në piedestalin e artit edhe të muzikës. Teksti që i kam përzgjedhur nga ai titullohet Në ëndra dhe është njëra nga këngët më të famshme të Roy-t. Kjo baladë u lansua në vitin 1963 dhe arriti të korë shumë suksese e trenditet në majat e toplistave. Tekstin e shkroi vetë Roy, i cili njihet për një vokal mjaft të veçantë. Një kloun ngjyrë karamele vjen në dhomën time çdo natë, duke ecë
në majtë të gishtrimve më përshpërit. Fli gjumë, gjithçka është në rregull. I mbyll sytë dhe shkoj largë në një natë magjike. Dhe butësisht them një lutje të heshtur si që bëjnë ëndrimtarët. Thellohem në gjumë për të jetuar ëndrat e mia për ty. Në ëndra unë ecë me ty, në ëndra me ty flas, ti e imja në ëndra. Gjatë gjithë kohës bashkë jemi në ëndra, në ëndra. Por pak para se të shkrep agu, unë zgjohem dhe shoh se ti ke shkuar. S'mund ta ndihmoj, s'mund ta ndihmoj veten nëse lutoj. Më kujtohet fare mirë lamtumira që ta thash. Është për ta dhur keq që gjithë këto gjëra mund të ndodhin vetëse në ëndrat e mia. Vetëse në ëndrat e mia të bukura. Po kalojmë te një këngë tjetër e grupit anglez Black, grup i famshëm, edhe kënga është gjithashtu mjaft e famshme, titullohet Jetë e Mrekullueshme. Kjo këngë daton nga vitet 80, saksisht është lansuar në vitin 1986 dhe është bërë një hit botëror për mënyrën e interpretimit të saj, por gjithashtu edhe për tekstin. Kënga ka arritur të qëndrojë në majat e top listave në përvende të ndryshme si Austri, Francë, Itali, Gjermani e Zvicër. Dola këtu ta shoh detin përsëri. Rrezet e diellit bien mbi flokët e mi dhe ëndrat shpërndahen në ajër. Pulbardhat në qell, sytemi blu, magjia është kudo, edhe këtu. Shikom, jam këtu në këmbë, erdha përsëri, dhe rrezet e diellit më janë përmbi. Nuk ka nevojë për vrapim apo fshehje, jeta është e mrekullueshme. Vërtet jeta është e mrekullueshme. Djeli pasqyrohet në sytë e tu, rrezët e ti t'i ngrohin flokët e but. Ata me sa duket të urrejnë sepse je aty dhe unë, kam nevojë për një mik që do të më lumturonte dhe unë më stria këtu më i vetëm. Kam nevojë për një mik, për një mik ndije i nevojë, për të më lumturuar dhe për ta shkrir vetmi. Bob Dylan, një emër i madh i skenës dhe i poezisë, fitues i të gjitha çmimeve të rëndësishme, përfshir këtu Nobelin në vitin 2016, çmimin Pulitzer e shumë e shumë të tjera. Bob Dylan ka një karrierë të gjatë prej 5 dekadash dhe është bërë simbol i lëvizjeve për të drejtat e njeriut, për barazinë gjinore kështu me radhë. Tekstet e tij protestuese të viteve 60-ta ia kanë siguruar vendin në panteonin e letërsisë edhe të muzikës. E kanë konsideruar me poetin antik Pindarin apo edhe me Alkeun, poet të mdhenj që i shoqëronin tekstet e tyre. Indikuar nga poetët surrealist francez, nga teatri i Brehtit, nga ati i ti Woody Guthrie, Bob Dylani ka rritur që të jetë në ball të lëvizjeve e të zhvillimeve të vrolshme politike. Kjo lirik që kam përzgjedhur unë është ndër të hershmet e ti.
Për herë të parë e ka interpretuar në prillin e vitit 1963 në New York Stone Hall. Këtu mund të shuhet çfarë deli poetik i Dylanit të ri që fascinoi në atë kohë nga poetët surrealist dhe nga teatri i bretit. E nesërmja është shumë largë. Nëse dita e sotme s'është një rrugë pa fund, nëse kjo mbrëmje s'është një shteg gjarprues, e nesërmja nëse nuk do të ishte shumë largë, vetmia s'do të kishte kurfar kuptimi për ty. Po, sikur e dashura ime të ishte duke pritur, zemrën e saj do ta dëgjoja duke u dridhur. Po t'ishte ajo e shtrirë pran meje, vetëm atëherë do të gjeja edhe një herë prehi. Nuk mund ta shoh dot pasqyrimin tim në ujë, asnjë zhurmë s'mund ta bëj pa ndjerë dhimbje. Jehonën e hapave të mi s'mund ta dëgjoj dhe as tinglimin e emrit tim. Po sikur e dashura ime të ishte duke pritur, oh, zemrën e saj do ta dëgjoja duke u dridh. Po të ishte ajo e shtrirë pran meje, vetëm atëherë do të gjeja edhe një herë prehi. Në lumin gjyrë arë ka një bukuri madhështore që duket sikur ja thot këngës, se që është një vezullim qjellor kur diellin grihet lartë nga dalë. Por as njëra nga to dhe as gjë tjetër si afrohet dot bukuris që në kokën time është fiksuar, asaj bukurie që buronte nga syte të dashërësime. Po sikur e dashura ime të ishte duke pritur, zemrën e saj do ta dëgjoja duke u dridhur. Po të ishte ajo e shtrirë pran meje, vetëm atëherë do të gjeja edhe një herë prej. Lirika e radhës e Bob Dylanit titulohet Te ti kam besim, një tekst shumë interesant i shkruar në vitin 1979 si pjesë e albumit Slow Train Coming. Sipas disa kritikëve muzikor, ky tekst përmban frymë religjioze të krishterë. Supozohet se teksti flet për një person që e ruan besimin e patundur në Jezu Krishtin. Më pyesin se si ndihem, a është dashuria ime pastër dhe pse jam kaq i sigur që do t'ja dalë në banë. Ata më shikojnë dhe e ngrinë shikimin. Nga ky vend duan të më flakin vetëm e vetëm se unë te ti kam besim. Derën ma tregojnë dhe ma hapin, këndej s'duan të më shojnë më. Unë nuk jam ashtu si që ata duan që t'jenë. Dal ecë, tutje të hu me mira kilometra larkë shtëpis, por asnjëherë i vetëm nuk ndihem sepse besoj të ti. Besoj të ti përmes nga shërimeve dhe qeshjeve. Besoj të ti edhe pse jemi të ndarë. Te ti do të besoj edhe pas këti mëngjesi që do të zbarë. Kur të afrohet agu, kur nata nis të shkrijet e të zhduket, ah, këto ndjenja janë ngulitur thell në zemrën time. Jim Morrison, po ashtu një artist i jashtëzakonshëm i shekullit të kaluar, simbol i rebelizmit poetik edhe i kërkimit të një mënyre të re të të bërit muzik. Pa dyshim, Jim Morrison është një nga ikonat e muzikës dhe poezisë rock. Rebelizmi i tij ndihet në secilin varg që e shkruan, indikuar nga
filozofia e Nietzsche's, filozofit të madh gjerman, dhe nga lëvizja beat amerikane, që i bashkohet edhe Jim Morrisoni në kërkim të një shprehje të re poetike, larg konditave të njohura të poezisë dhe atyre klasike. Në këtë lirik që kam përzgjedhur, Jim Morrisoni e kritikon shoqërinë dhe autoritetin me ndikimet hierarkike negative që janë të prirur apo ishin të prirur ta vendosnin individin duke e ndrydhur atë dhe duke vendosur për të dhe të armën e tij. Ndaj dhe Jim Morrisoni proteston me këtë këngë që incizoi në vitin 1969. Në këtë lirik kombinohet bukur zëri baritoni Jim Morrisoni dhe muzika klasike e italianit Albinoni, të cilin Jimmy e merr dhe mrekullisht arrin ta shndërroj në rock. Zgjohu, shkundi ëndrat nga floknaja jote, voglushi im i dashur, më i miri im. Zgjidhe ditën dhe shenjen e saj. Ajo, hynesha ditë, është gjëja e parë që do të shohësh, se që është një plazh i madh dhe i gjerë, ku si për ti rëzëllën hëna, e ftohtë si stoli. Qiftet garojnë lakuriç aty poshtë, qetë, qetë. Ne ishim fëmijë të ndjeshëm, paksa çmendarak, me trurin mbështjell nga pambuku i foshnjërisë, shumë zëra dhe shumë muzikë rrëth nesh. Daloj ata që ke shkuptojnë të lashtit, koha ka ardhur për sëri, ata të zgjellësh. Po, po, ata, në ndritën vezulluese të hënës afër një liçeni të lashtë. Futu më pas në pyllin e ëmbël, shtrihu brenda asaj ëndre të ngrohtë. Eja me ne pastaj të vallëzojmë kur gjithçka rreth ne shpartallohet. Indianët janë shpërndar kudo. Në ag autostrada pikon gjak, fantazmat vinë vërdal voglushit në mendjen e brisht të ti fute. Aty brenda ka një emblem, ky është teatr antik dhe i çmendur që bën programimin e jetëve tona dhe ikën me shpejtësinë e me zhaurimin e dalgëve. Barnat kanë baruar, dritaret hapur rinë, është vetëm njëri ndër të tjerët që mund të kërcej dhe të na shpëtoj. Duke përqeshur fjalët hyjnore, muzika ndez temperamentin tonë. O krijues i madh i qenjeve, pa na adhuron një orë që ta ushtrojmë artin tonë, e kështu ti përsosim jetët tona. Kemi nevojë të bëjmë llogari të mëdha. Kur mbretërit e vërtet vriten, gjelatët lirshëm vërdalosen, janë njëmi magjistar që lindin, e pra ku është ajo festa e premtuar? Prap Bob Dylani me një tjetër lirik të bukur që flet për një histori dashurie, mban titullin Nëse s'do të kishe qenë ti. Kjo këngë është lansuar në vitin 1970 si pjesë e albumit New Morning. Këtu Dylani shfaqet si poet klasik me krahasimet e bukura dhe figuracionin e pasur që e përdor. Nëse s'do të kishe qenë ti, voglushja ime, derën s'do e gjeja. Madje as dyshemen do të s'do e daloja, nga ndjenjat e trishta dhe mërzia do të kaplohesha nëse s'do të kishe qenë ti. E dashur,
Natën gjumës do të bëja, do të rria duke pritur agimin që të zbarte e të ndryqon të gjithë shka tej e tej. Por kjo zdo të ishte asgjë e re nëse zdo të kishe qenë ti. I gjithë qielli mbi kokën time do të binte, ret e mbushura do të shonin rebesh, pa dashurin tënde askun zdo të isha. Si një i humbur do të sorolatesha, e kjo është e vërtet dhe ti e di. A thua val, qfar do të bëja nëse zdo të kishe qenë ti? Pramvera pas dimrit zdo të vinte nëse zdo të kishe qenë ti, asë cicërima e trumcaku zdo të dëgjoj, unë të ruan fare do të humbisja nëse zdo të kishe qenë ti. Joe Dassin është një artist amerikano-frances që ka arritur ta lë gjithashtu emrin në shansonet franceze, i njohur për zërin e tij të ngrohtë unik dhe për tekstet e bukura që o i shkruan të vetë o i a shkruanin tekst shkruesit e njohur të asaj kohe në Paris. Kjo lirik shumë e njohur e Dassinit është incizuar në vitin 1976 në Paris në interpretimin breslënës të ti. Kjo këngë e pushtoi tër botën me tekstin e bukur të shkruan nga Pierre Delano dhe me muzikën e kompozuar nga Salvatore Cutugno. Nëse nuk do të ekzistoje ti, thuam përse duhet të ekzistoja unë? Për të sorolatur në për botë pa ty, do t'isha i pa shpresë për dëllim s'do të gjeja kund nëse nuk do të ekzistoje ti, do të rvatesha ta trilloj dashurin si një piktor që shep përmes gishtave lindjen e ngjyrave të ditës dhe mrekullohet rreth rrotull tyre duke vendosur te lajë. Përse duhet të ekzistoja unë nëse nuk do të ekzistoje ti? Vajza kalimtare do të më flinin bi supe pa fituar kur dashurin time. Nëse nuk do të ekzistoje ti, do të isha sall një krijesë e kësaj bote që ashtu e përhumbur vjen e shkon. O, sa shumë do të kisha nevojë për ty. Nëse nuk do të ekzistoje ti, më thuaj, si do të isha ky që jam? Atëherë do të ishte një tjetër njeri i shtirur kinse është unë, por nëse vërtet nuk do të ekzistoje, do të gjurmoja jetën me gjithë sekretet e saj, pastaj do të gjeja pse një zhytur thellë, gjithçka do të bëja, vetëm e vetëm të të krijoj ty dhe të të sodis fare pranë. John Lennon është një artist gjithashtu i shquar i shekullit 20. Të gjithë e njohim si krijues i hitit Imagine, një lirik utopike ta themi që kërkon barazin mes njerëzve dhe paqen, por sonte kam përzgjedhur një lirik tjetër nga John Lennon që ka titullin Grua. Është njëra prej lirikave më të bukura dhe më të famshme të John Lennonit. Është lansuar në vitin 1980 si pjesë e albumit Double Fantasy, e fatkeqësisht po atë vit John Lennoni edhe u vra para apartamentit të tij nga fansi i tij i çmendur. Kënga Grua është një ode kushtuar Yoko Onos, bashkëshortes së tij, por që natyrisht mesazhi i kësaj këngë më ton të jetë universal. Grua, e kam vështirë të shprehem duke u dridhur nga emocionet e përzira. Unë jam përgjithmonë borxhli ndaj te. Grua, po përpiqem që të shprehem
e t'i shpërfasin djenjat e mia dhe falenderimet për ty, ti ma ke të reguar kuptimin e suksesit. O, Samir, grua, ti e di, unë jam një votstrak i fshehur brenda burrit. Të lutem shumë, mbaje në mend se jeta ime është në duart tua. Më mbaj në zemrën tënde, grua, sa do të qoftë distanca, ne s'mund të rrim largë njëri tjetrit. Në yjet si për nesh është shkruar kështu. Grua, të përgjërohem, më lërë të shpjegohem. Nuk ka menduar kur të shkaktoj dhimbje apo piklim. Dhe Jakupu ta them për sëri. Unë të dua sot dhe përgjithmonë. Të dua sot e përgjithmonë. Të dua. Këtë mbrëmje me interpretimet të këngëve të famshme të shekullit të kaluar do të përmbyll me Bob Dylanin dhe lirikën e tij me titull Bot Politike. Në fakt reagime të tilla të Bob Dylanit kemi parë për gjatë gjithë karrierës së tij artistike, siç e ceka edhe më herët, qysh në fillim të karrierës së tij kur bariste në për ato kafenet e Greenwich Village të New Yorkut, shkruan të tekste protestuese në kërkim të një bote me drejtësi sociale e kështu me radhë, dhe reagimet e ti artistike ishin çdoherë në këtë frymë në fillim të karrierës së ti. Por ky tekst është shkruar në vitin 1989 dhe flet për një mori problemesh me cilat njerëzimi përballet sot dhe gjithë ditën në gjitha korat, e sidomos atëherë kur shoqëria është ndikuar skajshmërisht nga politika. Kritikët e kanë përshkruar si aluzion të këngës së hershme të Dylanit me Zotin në krah, që ishte kundër luftës dhe kërkon të ndërprerje në një lufte potencialisht të tretë botërore. Ne jetojmë në një botë politike ku nuk ka vend për dashurinë. Frymojmë mes njerëzve që bëjnë krime. Dhe krimet fytyrë nuk kanë. Në këtë botë politike ne jetojmë ku stalaktitet varen poshtë, kambanat e dasmës tringëllin, engjët këndojnë në nëret e mdha që e mbulojnë tokën. Ne jetojmë në një botë politike ku menqurin e kanë futur në burg. Aty rrje kalbet, por si në ferë pa pasur mundësi, askujtja të regoj rrugën e duhur. Në këtë botë politike ku jetojmë, mëshira shkel e ecë në dras të kalbur. Jeta reflektohet në pasqyra, vdekja humbet në përshkall drejt bankës më të afërt. Këtu në këtë botë politike s'ka kuraj. Ajo i përket së kaluarës, shtëpit mbushen me fantazma, fëmijët janë të pa dëshiruar, dita e nesërme fare letë mund tjetë dita jote e fundit. Në këtë botë politike ku frymojmë, mund të sodisim e të ndjejmë, por s'është askush që kontrollon asgjë. Hileja është përzier
kudo. Dhe të gjithë ne pajtohemi që kjo është e vërteta. Qytetet duken vetmitare e të friksuara, brenda tyre dal nga dal tjetërsohesh dhe nuk e di kur se për çfar je aty. Çdoherë mbi kqyrësh nën mikroskop. Mund të shkosh ku të duash, madje dhe vetën ta varësh, gjithmonë do të kesh mjaftueshëm litar për ta bërë këtë. Ne jetojmë në një botë politike duke u vërvitur dhe baltë duke hedhur. Kur të zgjohesh, ata të marrin dhe të stërvisin për ta zgjedhur rrugën më të lehtë. Në këtë botë politike, paqja nuk është e mirë se ardhur. Asaj janë mbyllin portën dhe e lënë të sorollatit tutje të hu, para se në mur të avën me shpatullat pas. Ne jetojmë në këtë botë politike ku gjithë shka i takon këti apo asaj. Dhe po unë gjitë në maj, emrin e Zotit duke e thirur me të madhe, nuk do t'jesh kur i sigurt se ç'është gjithë kjo në të vërtetë. Këto ishin disa lirika që kam përzgjedhur për t'i interpretuar sonte. Natyrisht siç e ceka në fillim shekullin 20 është mjaft i pasur dhe ka shumë artistë, shumë krijime artistike të cilat duhet kohë e mund për t'i sjellë në Shqip për shkak edhe të tërësisë së tyre, për shkak të volumit të tyre, por mendoja se këto janë disa nga ato lirikat më pikante sa për ta pasur parasysh një tablo të shekullit 20 mes shumë peripecive ku me gjithë luftrat, diktaturat, terrorin, dhunën, vrasjet e tjerë, dashuria mbjeton, mi gjitha dhe gjërat e bukura nuk shuhen e nuk vdesin kur. Dhe këta artist e shumë të tjerë që s'ka mundur edhe t'i përzgjedhë për këtë mbrëmje, kanë reaguar për të mbajtur gjallë artin dhe për të na dhënë neve në shekull 21 një mesazh që vetëm arti dhe kultura mund të shpëtojnë botën.